Përshëndetje. Në kuadrin të planit të masave, të hartuar nga detoria e përgjithshme e policisë së shtetit, për marrjen e masave, me qëllim përballimin e situatave që mund të krijohen si rezultat i zjarreve në fondin fyror e kullosor përgjatë sezonit veror vitit 2021, strukturat e policisë së shtetit në të gjithë vendin janë angazhuar maksimalisht për parandalimin e zjarrëdhënies, evidentimin dhe arrestimin e personave që vënë zjarr qoftë në tokat e tyre, ashtu edhe në sipërfaqet fyore dhe kullosore. Në vlerësim të situatës së krijuar nga zjarret, prej datës 25 korik deri në datën 10 gusht të vitit 2021, si rezultat i punës hetimore të bërë nga strukturat e drejtorive vendore të policisë, në të gjithë vendin janë arrestuar 15 persona. Janë proceduar penalisht 16 persona dhe janë shpallur në kërkim 2 persona. E konkretisht, nga drejtoria vendore e policisë Vlorë janë arrestuar 7 persona, pasi kanë ndjekur sipërfaqe të ndryshme toke në fshatin Tragjas, në fshatin Gjorm, në Karaborun, Delisu, Radhim dhe në Saran. Ndërsa një shtetas është shpallur në kërkim, pasi ka ndjekur 2 sipërfaqe me ullin në fshatin Gjorm. Në Imar, janë proceduar penalisht 2 shtetas, pasi ka ndjekur sipërfaqe të pyllëzuara në fshatin Pilur dhe në fshatin Fter. Nga detoria vendore e policisë Skir, janë arrestuar 4 shtetas dhe janë proceduar në gjendje të lirë 3 shtetas të tjerë. Konkretisht, 2 shtetas janë arrestuar për zjarrin e vënë në pyllin e fshatit Gjergos dhe në pyllin e fshatit Kreshpa. Një shtetas është arrestuar për zjarrin e shkaktuar në tokat Ferm Çlirim, një shtetas është arrestuar për zjarrin e shkaktuar në pyllin e fshatit Çorrush në Ballakastër. Një shtetas është proceduar në gjendje të lirë për zjarrin e shkaktuar në Mbrostar Perko dhe 2 shtetas të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë në Lushnjë për zjarrin e shkaktuar në kodat e fshatit Karbunar. Nga detoria vendore e policisë Kukës, është arrestuar një shtetas për zjarrvënie në marrjen e gjallëcisë. Nga detoria vendore e policisë Lezhë, është arrestuar një shtetas në Mirdit për djegjen e pyllit dhe një sipërfaqje me pemë frutore në fshatin Simon të Mirditës. Janë proceduar 2 shtetas në Lezhë, pasi kanë djegur një sipërfaqje me ullin në pyllin e fshatit Mab në Lezhë, si dhe një shtetas tjetër është proceduar në Kurbin për djegjen e një sipërfaqje kullote, ullinve dhe pyllit në fshatin Zhej, po në Kurbin. Nga detoria vendore e policisë Durrës, është arrestuar një shtetas dhe është proceduar penalisht një tjetër, pasi kanë vënë zjarr në një sipërfaqe toke, në lagjen numër 15 të Durrës dhe në fshatin Shetaj në Ishën. Nga detoria vendore e policisë Korçë, është proceduar penalisht një shtetas për zjarrvënie, pasi ka djegur një sipërfaqe fijore për 3 dynjësh në fshatin Bashallëk të Pograbec. Nga detoria vendore e policisë Elbasan, është arrestuar një shtetas, një është proceduar penalisht, si dhe një është shpallur në kërkim. E konkretisht, është arrestuar një shtetas në Belsh, pasi ka djegur një sipërfaqe me ullin në fshatin Dëshiran të Belshit, një shtetas është proceduar në gjendje të lirë pasi ka djegur një sipërfaqe me ullin në fshatin Gradisht të Belsh, dhe një shtetas tjetër është shpallur në kërkim, pasi ka djegur një sipërfaqe toke me bimësirë të ndryshme në fshatin Gjyr të Librashtit. Nga detoria vendore e policisë Gjirokastër, janë proceduar 5 persona për zjarrvënie. Një shtetas për djegjen e sipërfaqe me vreshta në fshatin Valare, 3 shtetas për djegjen e pyjeve në mashkullor Qesarat Arshilengo në Gjirokastër, dhe një shtetas i proceduar për zjarrin në Dropull në Llovinë. Në të gjithë vendin, strukturat e policisë janë në terren, duke bashkëpunuar me qytetarët, pushtetin vendor, emergjencat civile dhe agjësitë e zbatimit të ligjit për të bërë të mundur identifikimin, kapjen dhe arrestimin e autorëve të zjarrvënieve në pyje dhe në kullota. Policia e shtetit apelon për të gjithë banorët dhe në veçanti për ata që kanë përdorim sipërfaqe kullosore, që në asnjë rast të mos shkaktojnë zjarrvënie, pasi do të përballen me ligjin. Policia e shtetit është e vendosur për të çuar para drejtësisë të gjithë ata persona që me dashje apo nga pakujdesia djegin pyjet, sipërfaqet kullosore apo pronat private. Policia fton qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 dhe në komisariatin digital çdo rast të zjarrvënies apo të palishmërisë në tërësi, duke ju garantuar anonimatin dhe reagim të shpejtë e të paanshëm nga strukturat policore. Ju faleminderit.